Ju përshëndesoj nga studio i lajmeve këtu në ABC News. Do ta nisim këtë edicion me një lidhje të drejtë për drejtë nga Kakavia. E dim situatën e rënduar prej disa ditësh të emigrantëve shqiptarë të cilët duan të kalojnë në tokën greke, rradhë të gjata kilometrike. Kemi transmetuar gjatë gjithë ditës së sot mësirë situata në këto momente. Kam Orges Sakon në lidhje të drejtë për drejtë. Po Orges, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Mirela. Atëre, si paraqitet situata në Kakavi? Situata përsa i përket pikës kufitare të Kakavijës, po thuaj se është e njëjtë, trafiku vazhdon dhe radhë dhe gjata vazhdojnë deri në fshatin Jorguca, dhe pse lëvizet disi më nga dal duke punuar, por kjo gjyvaret vetëm nga pala greke, pasi e cila punon vetëm me 2 mjek të cilët bëjnë kryerjen e tamponit në pikën kufitare të Kakavijës. Dhe është një procedurë që zgjat nda janë dhe krijuar të këto vonesa të gjata, pas të gjithë emigrantët që duan të shkojnë drejt Greqisë kanë zgjedhur pikërisht këto ditë për mos të ardhur të data 17 ku ishte caktuar nga Ministria Greke që do të bëni dhe fatë. Zhvendosu, ke një makinë të madhe mbrapa, zhvendosu dy momente sa të kaloi, pak sekonda sa të kaloi automjeti dhe vazhdojmë lidhjen, pa problem. Ndërkohë, ajo që pyes është se ka pasur zonja Gjaçka, ministra e mbrojtjes, ka ardhur mbas ditën e sotme. Ministri jashtëm është mjaftuar me një telefonat me homologun e tij grek, po a ka ndonjë njoftim zyrtar që do të vazhdojnë sportelet edhe mbas orës 22 të mbrëmjes dhe do të punohet? Ka ndonjë njoftim zyrtar nga pala greka apo deri tani asnjë ndryshim? Deri në këto momente që po flasim Mirela janë vetëm fjalë, pasi ende nuk është marrë një vendim se çfarë do të bëjë pala greke, nëse do të vazhdojë të punojë dhe gjatë natës me orë të zgjatura për të lehtësuar udhëtimin e migrantëve shqiptar. Ja vetëm fjalë dhe negociata që janë midis Ministrisë jashtme shqiptare dhe asaj greke. Ndërsa për sa i përket ministres Gjaçka, ajo ka qenë pikë në kufitare e Kakavijës në kuadër të emergjencave civile për të ardhur në ndihmë të gjithë emigrantëve të cilët duhet të luftojnë për nevojat personale, për ushqim, për trafikun, që të kalinatën për të ngrirjen dhe çatra. Në anë të ditës të destruar emigrantët të cilët të kalojnë për të kaluar natën dhe mos të kalojnë jashtë në rrugë në këtë temperatura, pas janë me të pegjë, ka të mushlojnë për dhe grashtë të zana, ka për të qartë. Qëfar në kupton mendima? Ju janë dhe në ushqime dhe ujë të pishëm, qëfar ka shpërndar ushtria? Është ngritur shtabi emergjensës me bashkitë respektive të Dropullit dhe Gjirokastrës, por dhe Ministrisë së Mbrojtjes, duke u ofruar ushqim dhe ujë për gjithë këta emigrantët cilët presin aksin Jorguca Kakavije, pra është një aks disi rreth 20 km që presin qytetarët për të hyrë në tokën greke, por si që thash, çdo gjë varet nga pala greke, dhe sa negociata, sa do t'jenë të favorizuar negociatat midis Ministrisë jashtme dhe asaj greke për të shtuar personelin dhe për të shtuar punojësit për të lehtësuar vizën e lirë, të theksuar fakti që nesër shtesë në vend i fshin Greqi, është në Maria dhe në tjetë nëse pala greke punoj sepse zyrtarisht e ka ditë pushim i të njëndeshme pas i feston festën e shërmërisë. Kjo mbetet për të parë në falë që negociatat qeverive për të lehtësuar qyre migrantëve e rrugëtimin e të. Qartë, pra situata është e njëjtë. Më thej që Jorgucati nga Kakavia është rreth 20 km? Rreth 20 km është distanca e automjeteve deri në tokën greke nga Jorgucati në Kakavia. Qartë, dhe gjithë kjo distancë është me makina që presi në radhë, e kuptoj vështirësi në radhë drita, por e dua dhe këtë përgjigje. Pra, vargu kilometrik është rreth 20 km, imbushur me automjete që presin për të kaluar në tokën greke. Po, vazhdojnë e ndaj situatë, pasi dhe ata që lëvizin që kalojnë kufirin, janë vinë automjete dhe tjera dhe vazhdojnë të gjeshe të radha, po e ndaj situatë është në aksin Jorgucat Kakavije. Nuk ka në ndryshim, dhe pse po kalohet me disi nga dalë në pala greke, vazhdon të jetë e njëta situatë, e njëti trafik, e njëta problematikë. E kuptoj. Të falenderoj shumë Orges Sako për gjithë informacionin që solle. Në studio duket pra se, falemderit dhe njerë, duket se situata është e pandryshuar nga situata e mëngjesit. Ne kemi transmetuar gjatë gjithë ditës e sot, mëse si ka qënë situata jo vetëm Kakavi, sepse probleme ka pasur dhe në Kapshtic, ndjeki materialin. Ore ditë të rapritje për të futur në Greqi. Edhe mëngjesi së premte se gjeti pikën kufitare të Kakavijës me radhë kilometrike e pa përgjigje se çfarë do të bëhet me ta. Dhjetra qytetare kaluan natën në doganën e Kakavijës. Paradite vargu i makinave deri te trahu i doganës shkon rreth 20 km.
Temperaturat e larta e bëjnë më të vështirë qëndrimin në rrugë. Mira familje, me gra, fëmijë e të moshuar qëndrojnë për orë të tëra në makinë me temperaturat e nxehta, pa ujë, ushqim apo tualet. Duhet ta ngrish zërin. Çikosh ç'a bëhet? Me fëmijë të vegjël vdesin në rrugëve. Hajde. Ka pesë mush fëmijë. Çfarë kemi së jashtë që sindi zërin? Si bëhet puna? Ktu do flem, sa ditë do rrim? Se nuk na mbështet shtëpion, ç'a kemi? Fëmijë të vegjël gjithasi bëhet puna. Në mesditë dy të moshuar, të cilët kishin orë që prisnin në radhë, shfaqën probleme shëndetësore. Ata u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Edhe dalet do kalojmë apo do kalojmë? Kjo është e keqe. Jemi mes të sëmurë, kemi bërë bypass të tëra, edhe do vërim, presim të ndrojmë e ta. Jemi njerës sëmurë, ka njerës me kancer, ka njerës fëmijë, gra, pleqë. Ata thonë se nuk e dinë se sa do të duhet të presin. Kemi që nga ora 2 e natës. U ka ardhur ndonjësh për të njoftuar se... Asnjë njeri. Na kanë kërkuar plotësojmë format, i plotësuam, janë të tëra gati. Pse na pengojnë dhe ta? Duan banjë, duan drejtë. Asnjë ujë, asnjë banjë. Asnjë ujë, asnjë ujë, asnjë bukë, asnjë banjë, asnjë gjë. Qa i kemi borë të tire të vinë duhet të vuajmë. Njeri u vje për pushime, vje të prish 5 lekë, të ato i duan, për tjera të duan të vinë. Shojmë, po kaluam sot, mirë, po s'kaluam, po flumë në makina, të shojmë për ditën e nesme, dhe nesër është jorti. Greku e ka jorti, do punoj, valë Greku nesër, apo s'do punoj. Përfaqësues të palës shqiptare në pikën kufitare të KKV-s janë shprehur se po punohet me kapacitet të plot, por problemi qëndron te pala greke, që punon me pak sportele. Po ashtu kryerja e tamponit në kufi shkakton vonesa në lëvizje. Këto pamje të publikuara në rrjetet sociale janë filmuar në mënyrë amatore dhe tregojnë situatën në pikën kufitare të KKV-s. Kaosi, lodhja dhe mundimi i njerëzve duken qartë, ndërsa pamjet mund të konsiderohen të mërësisht të rrezikshme për përhapjen e koronavirusit në këtë situatë rënduar në të dyja vendet, si në Shqipëri edhe në Greqi. Situatë vështirë me rradhë të gjata makinash e fëmijë që qëndrojnë prej orësh në diell, është edhe në pikën kufitare të Kapshticës. Rradhë kilometrit e të automjeteve janë nashënuar në pikën kufitare të Kapshticës. Qëndrojnë në radhë në temperaturat të larta, ndonë se janë me fëmija për dhe të mëshuar. Kjo ka indignuar qytetarë shqiptarë të cilët bëjnë apel për zgjidhje të menjëhershme të situatës. Edhe të miturit janë të detyruar të durojnë temperaturat përvëlluese. Du më shkur sa më shpejt ke shpia, pse plasa vapës. Na, jam lodhë mes vapës e në medalin djesë. Qytetarët flasin të indignuar për trajtimin nga shteti grek, por edhe për mungesën e vëmendjes nga shteti shqiptar. Po greku kështu na ka trajtuar gjithmonë. Andej na ndjekin, këtej na ndjekin tonë. Karantina e detyruar, për këdo që hyn pas 16 gushtit në Greqi, ka detyruar shumë emigrant rezident në këtë vend të nxitojnë për të kthyer para kësaj date. Por 14 orë në ditë, gjatë së cilës pala greke lejon kalimin në tokën e tyre, janë të pamjaftueshme për të përballuar fluksin e lartë të udhëtarëve. Ndërkohë që situata vazhdon të jetë e njëjtë, ajo që bie në sy është indiferenca e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë. Ministri i Jashtëm Ged Caka është mjaftuar me një Twitter në gjuhën angleze në lidhje me një telefonat që ka patur me homologun e tij grek, një telefonat e cila duket se në fakt nuk ka zgjitur asgjë. Deri në këtë moment situata është e njëjtë, askush nuk e di nëse do të hapen sportelet për te orës 22 dhe nëse ditën e nesërme që grekët kanë një fest kombëtare do të ketë apo jo sportelet hapura në tokën greke. Pamjet torturuese disa ditore të shqiptarve që presin në kufirin grek nuk janë mjaftueshëm sa të shkundin Ministrinë e Punëve të Jashtme. Qytetarët nuk kanë parë pranë vetes asnjë zyrtar nga ky institucion që t'i informojë apo t'i kërkojnë ndihmë. E vetmi antar e kabinetit që mori mundimin për të shkuar në KKV ishte ministra e mbrojtjes Olta Xhaçka, e cila tha se po bisedohet me palën greke që të punohet edhe në turne nate. Ndërsa Ministria e Jashtme me një drejtuesi Gent Sakaj që nuk është në zyrë, nuk ka dalë në asnjë konferencë shtypi as për të informuar shqiptarët e as për të bërë thirrje publike fqinjve grek të përshpejtojnë procedurat. Pas kërkesave të shpeshta për informacion nga gazetarët, ministri në detyrë është mjaftuar me një reagim përmes Twitterit në gjuhën angleze, ku njofton vetëm se ka zhvilluar një telefonat me homologun grek për të lehtësuar kalimin kufitar në KKV. Diskutuam për nevojën për të thelluar bashkëpunimin për të lehtësuar kalimin kufitar në KKV. Duke respektuar të gjitha masat dhe forcimin e grupeve që punojnë në kufi, ne vazhdimisht jemi duke ndjekur situatën për të lehtësuar ngarkesën në kufirin Shqipëri-Greqi.
Ndërsa zyra e shtypit e ministris, e cila thot se shefi nuk është as me pushime as në zyrë, ka bërë një njoftim të mëhershëm me shkrim ku ju kërkon qytetarve të mos shkojnë në kufi natën. Por ministria dhe ministri Cakaj nuk japin as një zgjidhje se çfarë do të ndodhë me ata që shkojnë në dogan ditën dhe nuk mbarojnë punë as natën. Radhët kilometrike në kufirin me Greqinë sipas ministrisë sonë të jashtme nuk vijnë sepse pala greke bën 8 orë pushim gjatë natës, por sepse ekipi mjekësor kryen kontrole për të infektuar të mundshëm me COVID-19. Ministria kujton se nga e hëna e 17 gushtit, hyrja në Greqi do të lejohet vetëm për ata që kanë bërë një test COVID-i dhe kanë rezultuar negativ në 72 orët e fundit, test të cilin duhet ta bëjnë në Shqipëri. Së fundi pala greke ka njoftuar se do të marrë masa të tjera për lehtësimin e situatës deri në heqjen e detyrimit për bërjen e testit. Risjellim në vëmendje se shtetasit shqiptar mund të kryejnë testin edhe në institucionet e licencuara shqiptare dhe ta përkthejnë përgjigjen anglisht. Ky testim njihet edhe nga autoritetet greke dhe do ta lehtësonte më shumë situatën. Ministria ju kërkon gjithashtu qytetarëve të respektojnë oraret, duke kujtuar se nga ora 10 e darkës deri në 6 të mëngjesit, kufiri grek është i mbyllur. Në pritje për një përgjigje tjetër zyrtare nga Athina, më herët gjatë ditës ka reaguar ambasada greke në Tiranë, e cila ka njoftuar se nuk do të ndryshojë orari i punës dhe se do të pushohet 8 orë gjatë natës. Ambasada tha se do të përballohen vetëm 1050 persona në ditë që hynë në territorin grek, 750 nga pika kufitare Kakavijës dhe 300 persona nga Kapshtica, një procedurë kjo si në një ditë normale. Ndërkohë ambasada greke kujtoi se prej ditës së hënë, të gjithë ata që hynë në shtetin grek duhet të karantinohen për 7 ditë, në të kundërt do të gjobiten me 5000 euro. Po ashtu nga e hëna, të gjithë duhet paraqesin kufi testin e Covidit, ku të kenë rezultuar të pastër gjatë 3 ditëve të fundit. Kufizimi hyrjes në Greqi vetëm për shtetasit grek, minoritarët dhe shqiptarët që kanë leje qëndrimi atje do të vazhdojë të paktën deri në datën 31 gusht. Presidenti Meta dhe nënkryetari Partisë Demokratike Edi Paloka kanë reaguar për situatën e rëndë të krijuar në pikat kufitare me Greqinë. Zgjidhje të menjëhershme nga institucionet ka kërkuar presidenti Ilir Meta për qytetarët që prej disa ditësh po përbadhen me orë të gjata pritjeje për të hyrë në Greqi përmes pikës kufitare të Kakavijës. I bëj thirrje urgjente qeverisë dhe ministrisë për Europën dhe punët e jashtme të vendosin kontaktet me palën greke për të marrë të gjitha masat për lehtësimin dhe garantimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve në anën tjetër të kufirit. Zgjidhja duhet të jetë e menjëhershme. Në këtë reagim, kreu i shtetit thot se situata të tilla shqetësuese i ekspozojnë qytetarët edhe më shumë përballë rrezikut për të infektuar me COVID-19. Ndërsa nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka në një reagim përmes rrjeteve sociale tha se qytetarët janë të braktisur nga strukturat shtetërore përgjegjëse. Paloka ka shpërndarë dhe një video të pushimeve të kryeministrit Edi Rama. Ka 3 ditë që të moshuar, fëmijë dhe prindër po sfiliten në kufi. 20 kilometra ka arritur radha në këtë vap, por kryeministri Rama, ministri jashtëm Rama dhe kryetari OSBE-s Rama nuk e bën shefin çeder. Situatë e rënduar nuk është vetëm në pikën kufitare të Kakavijës, edhe në Kapshtic ka radhë të gjata automjetesh për të kaluar kufirin. Me uljen e numrit të testeve ditën e sotme, Ministria e Shëndetësisë ka raportuar një numër më të ulët të prekurish nga COVID-19, nga 639 tampon, kanë rezultuar pozitiv 126 raste të reja, ndërkohë kanë humbur betejën me koronavirusin 6 persona. 126 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, nga 639 testime të kryera, dërsa 6 persona e kanë humbur betejën me virusin. Prej 2 ditësh, shifrat e të prekurve dhe viktimave janë alarmante, pasi të njëjtën nga 643 testime kanë rezultuar pozitiv 154 persona dhe kanë humbur jetën 5 të tjerë. Në të dy spitalet COVID, po trajtohen 115 pacientë të konfirmuar pozitiv, ku 16 prej tyre janë në terapi intensive, dërsa 5 të tjerë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, rastet pozitive me COVID janë 76 në Tiranë, 23 në Kruj, 11 në Fier, 7 në Durrës, 6 në Kukës, 5 në Elbasan, 4 në Shkodër dhe më pak raste në disa zona të tjera të vendit. Teksa numri të prekurve vijon të rritet, numri të shëruarve ka arritur në 3695 me 79 të shëruar gjatë 24 orëve të fundit. Pavarësisht përpjekjes së mjekëve,
6 persona të cilët kanë humbur betejën me virusin janë të moshave nga 62 deri në 82 vjeç. Dasmat dhe ceremonit vazhdojnë të kryojnë vatra të reja infektimi nga koronavirusi. Ditën e sotme në Kruj kanë rezultuar 23 raste pozitive, 11 prej të cilve kanë qenë në disa grumbullime masive. 23 të infektuar në 24 orë. Kryja shënoi një numër të lartë të prekurish nga COVID-19. Burime për ABC News thanë se 11 prej tyre janë infektuar gjatë një dasme të zhvilluar ditët e fundit në fush Kruj. Ata rezultuan pozitiv me COVID pasi kryen testin. Pak ditë pas dasmës, ata shfaqin simptoma të koronavirusit. Emëruan urgjencën, morën përgjigjen se janë pozitiv e u karantinuan. Fatmirësisht asnjë prej tyre nuk ka shfaqur probleme shëndetësore. Të prekurit e tjerë janë nga fshatrat e Krujës, e tre në qytet. Asnjë prej tyre nuk e di ku e ka marrë virusin. Ndërkohë bashkia e Vlorës vijon të jetë mbyllur. Institucioni Bashkisë së Vlorës ka mbyllur dyert për qytetarët për shkak të konstatimit me COVID-19 të një punonjëse të administratës së tij. Punonjësit e sigurisë, të cilët janë të vetmit, të cilët ndodhen në këtë institucion, njoftojnë qytetarët se duhet të rikthehen për të marrë shërbimin pas vetëm 7 ditësh. Qytetarët duhet të kthehen pas një jave të marrin shërbim. Do vi në fshati unë tani mbas një jave dhe javën tjetër do të thon pastaj fshati do të thon tjetër. Prap do harxoj benzinë. Ndërkohë veç institucionit të bashkisë, e njëta situatë mbetet edhe në zyrat e gjendjes civile në Vlorë, të cilat janë të mbyllura për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19. Ministri i Shëndetësisë ka publikuar për herë të parë pamje të brendshme nga Spitali Shefqet Ndroqi, ku janë të shkëtruar persona të prekur nga COVID-19, ndërkohë mjekët u bën apel qytetarëve të zbatojnë masat për të parandaluar infektimin nga koronavirusi. Mjek që vrapojnë në korridore e pacient me vështirësi në frymarrje. Kjo është situata brenda spitalit COVID-2. Në një kohë që numri të prekurve me COVID po një shifra rekord, Ministri e Shëndetësisë ka publikuar pamjet nga brenda spitalit Shefqet Ndroqi. Pacientët që janë përmirësuar disi presin me padurim rikthimin tek familjet dhe shpresa e vetë me përtaja mbluzat e bardha. Si ke qenë bro? Pa temperaturë, a febrile ka qenë. 3 ditë i herë nuk e ditë se ku ke qenë. Ma, këto doktorë do më shtëtojnë, do në qojnë ke familja. Bravo. Të falenderoj shumë për jush. Të këndohë. Jam shumë e knaqme. Shefja e shërbimit të pneumologjisë në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, profesorer Silvana Bala i ka bërë një apel qytetarëve që të bëjnë kujdes e të zbatojnë masat e sigurisë. Asnjëherë mos mendoni se kjo smundje është e lehtë, është shumë e rëndë, është shumë e vështirë. Të gjithë top smundje që janë këtu kanë qenë fizik, i shëndosh dhe trupa të shëndosh. Por në një moment janë në vështirësi me jetën e tyre. Në ambientet e spitalit COVID-2 Shefqet Ndroqi aktualisht po trajtohen 114 pacientë. Lehtësohet bërja e testit për COVID-19, nga dita e hënë të gjithë do të kenë mundësi të kryejnë tamponin dhe testin serologjik në qytetet ku jetojnë paqen e nevojshme që të vinë këtu në Tiranë. Këtë u afron Spitali Amerikan, e cili përmes rrjetit laboratorik Alnet do të garantojë dhe përgjigjen brenda një dite. Prej të hënës, rrjeti laboratorik Alnet i Spitalit Amerikan do të ofrojë testet COVID edhe në rrethe. Drejtoria rrjetit Alnet, Albana Daka, në një intervistë për ABC News, dha detaje në lidhje me marrjen e tamponit dhe testit serologjik në rrethe dhe testimin e tij në qendrën laboratorike në Tiranë. Ne do të ofrojmë mbledhjen e tamponëve nëpër qytetet e tjera, testimi do të vazhdojë gjithmonë të bëhet në Tiranë, pra kemi një laborator të licencuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe kushteve të OBSH-s për testimin e ngarkesës virale të SARS-CoV-2, duke qenë se kërkesat janë shtuar dhe është e pamundur që persona nga qytetet të ndryshme të udhtojnë drejt Tiranës vetëm për të marrë këtë shërbim, duke qenë se networku jonë i laboratorëve është i shtrirë në pjesën më të madhe të qyteteve të Shqipërisë, duke ruajtur të gjithë kushtet dhe parametrat e sigurisë si për stafin ashtu edhe për pacientët që do marrin këtë test, ne kemi krijuar brenda qendrave tona ambientet e përshtatshme për marrjen e tamponëve, përveç se pikave në Tiranë, pra në të organizuar brenda spitaleve amerikan, po edhe poliklinikave diagnostike apo vetëm qendrave laboratorike
në Tiranë, të cilat janë 10 të tilla. Ne kemi edhe 12 qendra të tilla në 12 qytete të ndryshme të Shqipërisë, pikërisht në qytetet më të mëdhenj, por edhe në ata që kanë kohët e fundit raste pozitive me COVID-19. Kemi Tiranën, Durrësin, Lushnjën, Fierin, Vlorën, Beratin, Gjirokastrën, Elbasanin dhe Shkodrën. Okay. Në të gjitha këto qytete kemi të organizuar qendrat tona, të cilat janë qendra diagnostike dhe laboratorike, ku brenda këtyre ambienteve ne kemi krijuar ambiente të posaçme për marrjen e mostrave COVID, duke plotësuar të gjithë parametrat e vendosur nga Ministria e Shëndetësisë. Ndër të tjera, DAKA ka theksuar se tamponi kushton 95 euro ose 12.000 lekë, ndërsa testi serologjik 4.000 lekë dhe kryesisht është më i kërkuar nga persona që ju duhet për udhtim, duke shpjeguar dhe për sa kohë del përgjigja. Mostra do të vinë këtu deri në orën 4, 5, po edhe në 6 mund të vinë padyshim, sepse laboratori punon 24 orë dhe deri në paraditën e ditës tjetër rezultatet do të jenë gati. Për gjitha rastet negative do të kalojnë automatikisht në sistem dhe do të jepen pacientëve në qendrat respektive. Ndërsa për rastet pozitive, do të rimeret mostra e dytë, e cila do të ritestohet nga Instituti i Shëndetit Publik. Tamponi sot është 95 euro ose 120.000 lekë të vjetra. Drejtoria rritit Alnet, Albana Daka, tregon dhe për numrin e testeve të kryera deri më tani pranë kësaj qendre në Tiranë. Ne përsisht bëjmë 120 dhe 150 teste në ditë. Nga e hëna, pra jemi, sot që flasim, jemi gati në ditën e 11, të testave, kështu që përafërsisht plus minus bëjmë përafërsisht 150 teste në ditë. Deri tani përafërsisht 10-12% e rasteve janë pozitive. Rrjeti laboratorik Alnet i Spitalit Amerikan ka pajisjet më bashkohore, duke ofruar cilësi dhe garanci maksimale për çdo pacient.